Oj grue. Un shkova nden shija të paguaj shtrujin. A të duhet të nisjen? Na, po plak, mu me rast nisjen. O plak, prejt be? Ha? Nëse shkuam pazar? Po. Merë pak patligjona. Pipirika, merë e pak gjatë. Po atë ku më thëmë, be, atë ku më thëmë o së më dalish. Jasim brenda, the qafën e që. Do të tej, në pazar me mbush në ullim qëtë. Ti besti fa, ti djarë. Pse ku më ardhën, pra? Pse ku më ardhën shenës? Për që ku më ardhën? E një këmë thënë, një këmë thënë që se jetë më shpo... Mu po bua mi shumë gjënë, mu pe shumë gjënë, mu pe shumë gjënë, sa kjerë, një këmë thënë që shumë, prap më lodhën. Qasë! Rogu se mërë, tjek. Tjek në gjënë. Halo. Halo. A është për e sa qipin të dhe? Kësë është? Unë jem një shua kësa qipin. A sa qipin shpër? No, nuk është, ka shku shia. Që kërë kërë në shërë? Ka shku të përku e A, me, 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 aj, aj.